vlerëson këtë ndeshje që sapo mbaruat me vllaznin, ndeshja e luftuar nga dyja palët, por dolët ju më të fortë se kishte bënë kështu. Në radhë partë, duhet të uroj gjithë shunat për shpirtin e garës që ne treguam sot, sepse kur ngjelen në 10 lojtarë me thëndrejsh dhe gjohë, bëhet shumë e vështirë për ne. Por, mendoj që ekipi tregoi karakter. Gjitha e mundje djersa e vitit, besoj se edhe sot e treguam që me merit ne meritojmë finalen. Normalisht që ishte ndeshje shumë e vështirë, sepse dihet që Vllaznia ka është një nga ekipet më të mira në Shqipëri dhe e dinim se ç'a na priste sot, por jemi të lumtur që arritëm të shkonim në finale. Në finalet në kupë, po thotë kemi kukësin për ballë. Si e shet ndeshja? Çdo finale është 50-50, nuk është se ka favorit. Pasi futbolli, vetëm në futboll nuk ka favorit. Kështu që ne do e marrim shtruar me këmbën në tokë dhe që t'japi maksimum që edhe këtë vit trofeun e kupës ta çojmë në rrokozhin. Këtë fundjavë sërish do përballemi me Vllaznin. Po, normalisht tani ndryshon sepse është kampionat. Normalisht me këmbën në tokë, pasi duke parë edhe atë shkëputin që ne kemi krijuar me vendet poshtë. Por do bëjmë më të mirën që të marrim pikë, mos dalim pa pikë çdo ndeshje.